Ti ke bëj gjithë në botë. Gjë ti. Çolli. Ah, po. Po, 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 Ta kemë bërë një punë shpëlqyer që ne e kemi mirë pritur edhe janë gjithë shumë për të gjithë familjarët. Mësoni në Rojë? Çfarë bëhet kush? Ku është palestra që kemi këto familje që i kanë pallat? Ah, falë, mësoni të dëmtuar këtu. Palestra? Kemi akoma dëmtuar. Bëjë. Hajde, hajde. Zotë ministër, palestra që ndërtuat na shërbeu për Po, shef. Palesa që ndërtohet ku erdha unë atë, që bën palesën. E shef. Që ishte, çuna mirë, si jeni? Çfarë bëhet? Si jeni? Ta vim kanal nga Struka për na ndihmuar, kanë sjellë edhe ndihmë dhe gatuaj. Vullnetar, po. Shumë ndihmë të mirë. Kuzhinjer vullnetar. Po, po. Bravo. Ka ndihmuar shumë. Ne do të bëjmë një fotografi këtu bashkë me Bravo. Bazën Bexhet. Jebi e që të bëjmë fotografi? Një zëvo. Hajde. Mundo të kush? Po, po, po tjetër. Si kemi? Gjerim. Uri? Fisnik. Gjerim Fisnik. Tamam. Ja. Vëntar nga Struga. Falemderes. Falemderes. Falemderes juve. Shumë falemderi quna. Kujdes. I am a hero. Mirë. Më vdon ta mam, më vdon ta mam, ha ashtu. Po ti. Mirë. Jeni mirë. Si jeni? Si jeni? Mirë, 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 çfarë bëni? Si jeni? Mirë. U jemi mirë. Çfarë bëni? Si jeni zonë mirë? Mirë. Uda si e mirë. I fort je? Si i fort. Apra, po të ma gruja mirë. Pa tjetër. Apra. Jo, mi e një. Se ti e di që dhe unë bashkë vuajtën e kam gjysë nga kruja. Pa tjetër. E di. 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 Do ulemi diku i qik apo? Pa tjetër. Pa tjetër. Si e një. Si e një. Mosluj, mosluj, mosluj. Mosluj, ullu, ullu, mosluj, mosluj. Si s'na. Një. Ullu, ajde më zhe, vaqe vaq. Ullu e figurë, një jeti. Po flekë, mosu, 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 Qohë nga me liroja grave, tullin gratë burat në kohë. E, po e bërë këtë në kruj, atyre, bravo! Gratë vetë, dakor? Dhe këtë puna e vore? Ullu. Ajde. E të shumë si e tojnë? Matër e që e tojnë. Gina ullu të. Raman në kohë, Raman, një burat në kohë. Ja, ja, bravo. Tullin gratë me ullu. Me ullë një vëzë vërë me gra. Stop. Lëhet pasë për në një kretarë ka. Një kretarë ka.
Ja mën qohura, mën kam, kam, ullu, ajde zoj, ullu këto. Me qitë në kam, pasë të beqete kemi mi, ka arë nga lartë. Po pra? Mëso unë të shërbeni grave, Raman. A, shtu të, ajde, ullu. Qa bëhë sjeni? Jena mërzit i qipra të shpi. A? Jena mërzit i qipra të shpi. Ullu. Jena mërzit i qipra të shpi dhe nuk e dim si do bëhet. A një usi, ku i keni jetoni në shpi individuale apo palat? Ja, ja, unë gjëtojnë palat. Palat, palat. Palat, po... Po mëmë të grupe si vini, ka e këta e francist, ka nërdhë në këto italian të erdhën sot. Kështu ka bërë sa qërarje palatje dhe folë që... Rejë e qërarje, për që kanë thënë ta? E, këta thënë që... O, Artur, ku është Artur? Këtu, Artur. Këtu, këtu. Që kanë thënë për palatet këta inspektorë? Këtu, këtë deredeja, Artur. Ato që janë klasifikuar të ku që kemi thënë që të largohen gjithë, por edhe ato që janë lënë me dyshime, prap, kemi thënë që t'jenë kërdeshëm dhe mos t'afrohen të banesë. More, që kanë thënë inspektor për strukturë, është okej struktura? Pjesën që kanë sigluar me t'ku që është e rrezikshme dhe është për eliminim. Janë akoma në inspektime sipër, edhe vazhdojnë duke... Janë edhe palatë dhe vjetra? Po. Të 82 që të kine në tonë. Ato të punës vëlletare? Ne, ashtu e kina, bekon të e punës vëlletare. Sa palatë janë, sa? Në kruj janë gëgja. Jo, sa janë që janë marë, kanë marë punë kuqe? Florë, janë me punë kuqe. Kështë me të lërë Gjasht janë që janë përdushëm. Zdika hy, a joni nuk e dy kohen projekt për të shem, nuk e dim. Po është për krisi, ka krisi shumë. Ta shti lejt është ta thonë ekspertët, qovë se mos u merë me krisi, se krisi nuk thonë, nuk do në thonë gjënë. Qovë se struktura nuk është prek, dhe kur, muret janë si lëkura. Lëkura mund të qarë dhe gjitha, po trup ne nuk në manë kom lëkura, në manë skeleti, në manë muskulatura. Qo se ajo së shdëmtu, atë e pjesë aty dhe regulohet. Aty ku është dëmtu, duhet me pasru, me heq. Edhe pas të me bëjnë tri. Mos ma drejto automatikum, mo që ke këtë që më drejton automatikum. Ashtë lodrë, ashtë lodrë, ashtë lodrë. Jështë bujari i vogën, ashtë lodrë. Më drejton automatikum mu më. Hajde këtu me muaj, hajde këtu. Bujari, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Bujari, hajde këtu. Hajde bujari, sile, sile, hajde këtu, hajde këtu. Hajde. Hajde mërë këtu, hajde! Hajde e ke unë, hajde! Hajde! Hajde mësë prek, këshu të ashtë se edhe kryton, hajde këtu! E ka kruja preke? E di më preke një. Ne imi të ndjesh! Hajde këtu, bjerë, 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 bjerë këtu, bjerë! Hajde këtu ke shoku jotë, hajde! Hajde ke shoku jotë këtu, më hajde! Hajde këtu e shokë. Bujari, bujari, dëgjojte të një të, dëgjoj këtu. Bujari, hajde këtu e shokë. Hajde si në shokë, të mërzita më falë, më falë, më falë. Më falë për të që, hajde. Bujari. Hajde për këtë që. Hajde. Maj mirë që e këtë. Bravo. Maj mirë i djemë. Maj mirë i djemë. Kërë e automatikë, dhe e automatikë. Disa bukurit kanë gjyrosur, rrë. Qita ato? Pikturat i kanë gjyrosur shumë bukurit. Kemi bërë një këndë piktori vogël ne. Do t'i shesim ato piktura dhe ndima do t'i qenë për familjet e dëmtuara. Që kemi vendë? Ja ka përë gjagjë sëtë. Mi lejmë dhe ta asho të nësë të mbajmë mundin se përsa i rrimeni dhe shumë. Okej, do më thënë janë 6 palatet dhe tani që janë me... Shpjetë i vatë. Me vullë të... Kuqe. Këto tjetë janë të riparushme, ha? Janë akome për verifikim të mëtejshme, në specializuar. Po janë bashkë, janë një zonë? Po janë edhe një... janë edhe shpërndarë. Një zonë e 6 palatet. Por ato që janë të që nuk bëhen më do të bëjmë një, kemi do të gjejmë një zonë që ti bëjmë në një zonë. Bëjmë një kompleks, të bëjmë tamam. Dallë parë jemi po
merremi me inventarizimin e hyrjeve që kemi mundësi t'i marrim me qera për këtë fazë. Atë bomër burr po duhet me bë ndërkohë planifikimin dhe prandaj na duhet na duhet një sipërfaqe. Ka një sipërfaqe. Po ti bëjmë bashkë si po. Hajde ke të tatina. Ja, se rimet e tatina. Po ti që ke si, ti që ke si lule mos mprek mu që shkjo punë në tymë. Jemi dorën të një dorën. Qa gjyshi këmë, si jo gjysh këmë? Qa gjyshi ku gjysh këmë? A i ka emrin e gjyshi. A, ka emrin e gjyshi. Se gjithë të të bunë gjyshi. Ka emrin e gjyshi. Okej. Si kemi më vështë të duhet me gjithë një zonë që tjetë... Si përfaqë për nërtim. Po, që mu bu me kretë infrastrukturë. Që të bëhet komplet një gjë... Në fëshrujë dhe të gjindët si përfaqë, se nështë me lejtë edhe në zonë tjera, besoj se po, pa tjetër, pa probleme, në kruj dhe të gjendë, dhe të sëllimi qinë se nështë kompozimi i teritorit është më i vështirë dhe të mundohemi të gjendë. Ndo është ta në një vënd, ose... Po ju jeni nga në lakë, në poshtë? Në lakë, në lakë, në lakë. Do mundohem të gjendë unifikuar, si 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 përfaqë. Po balat janë lakë në njëri tjetë, si janë? Janë visa që janë afer në një blok, por janë edhe të lakë, të ka dhe të lakë. Por shumë të një aty të bloku, ti hapim një të hapim gjithë. Po për gjithë, gjiko, e di... Si është kjo punë ti ke dhënë atë donacionin, po ti edhe mund të kontribuosh vetë drejt për drejt me kompaninë. Kështu që ka, ka bëni... Ka 5 ditë që është... Po një minutë, ma një minutë. Kështu që në base është mirë bashkarisht të bëni një plan, një projekt, edhe të afusim ke projektet e rindërtimit, e pastaj e ndërton bëgjeti. Kërë minister, unë mendoj se këto duhet të vepruar, për arsye se një emocione tek njerëzit kalojnë, edhe çdo ditë që vonohemi, ne dëmtojmë vetë vetën. Duhet të vepruar më një herë. Unë kam kapacitetin që të shkohet, të bëhet verifikimi i shkallës sismike, të bëhet verifikimi i terrenit, ajo që duhet bëhet, ato i bëjmë gjitha dhe të fillojmë të ndërtojmë një qendrën e thomonit. Ne prej ditës... Jo, këtu, këtu. Këtu. Po mendoj, ta shumë po flasë. Për Thoman. Këtu, këtu, këtu. Atë janë situata shumë keqë. Po lije se i kemi tjetër atje, këtu. Po ti bëjtë dyja, kërëtar, ti bëjtë dyja. Po, o, ta një lejë, mos fizikote, përse që... Unë e di shumë, unë e di paka shumë, ma jo shumë që ka vënd dispozicion bëgjeti, mund të ambulloj gjithë pjesën këtu. Sepse me atatë Thomanës që janë, që kanë humë aty, ne po të përpikjen të ispostojmë që të sjedhin të Tiranë pjesë më të ma aty, një pjesë nuk janë fare. Një pjesë nuk duhet të kthehen më aty, dhe është normale, që do të kthehen aty. Kështu që praktikisht aty është më zgjidhur situata. Kurse këtu është një zonë në Laç, e kemi fillu ta projektojmë bashkë me atë kompaninë e madhe turke që bën këto projekte të rindërtimit, kurse këtu është ta marrë është i projekt në atë paka shumë në atë përmas që ke dhuruar ti. Dhe mund tjetë shumë vëndi adaptë. Unë besoj se po gjithdo konë jenë të guat njerëzve. Thumoni ko shumë nevojë tani. Unë isha prapë jemi gjithdo ditë atje, ata kanë shumë nevojë. Edhe unë të sadi ajo pjesë që ka jetu aty nuk dojë shpërgurë. Edhe unë besoj se... aty ka mund efekti i asaj për shka flasëm, për asyë se unë kom punu edhe me donator tjerë, që të ndërtojt qendra e thumonit. Dhe unë sigurisht edhe këtu do të shqenjë, vetëm të bëjmë një thumonin, qendrën e thumonit të bëjmë si shembull për të tjerët. Jo mi bindur që ne do të bëjmë një njërë krejtësisht tjetër, do të fillojmë me mënyrë dokumentare, me do të fillojmë prej verifikimit terenit, grade sismike dhe mënyrës ndërtimit me telekamerë. Do të ndërtojmë çdo gjë që të jetë si shembull për... Me gjithë shëmbulli ti bëjt tatë nëse shëmbulli ti bëjmë ne, mos kime rakë se aty bëjmë garë bashkë dhe shohi pasaj kushtë dhe bëjmë bukur. Unë nuk jam ndërtus, po bëjmë dhe garë. Tani, këtu çështja është që në Thuman e kemi me ato pallate që janë prish, ne jemi në kontakt me familjet, përpunojmë me to etj. Ato familje që kanë viktima nuk duhet të rrinë aty. Ne kemi filluar të dispozojmë. Familjet s'duan. Familjet që janë, që kanë aty, që kanë shpëtu, në shumicën e rasteve nuk duan. Dhe
çfarë do bëjnë atje? Me thënë drejtë, me mendim. Do gjitha të shpenzimet. Kan fakt. Ne nuk kemi probleme shpenzimit. Prandaj kurse këtu është një format që i shkon për shtat ati donacion që ka për bëgjeti, duke qenë se dhe bëgjeti është ndërtus, të tjerët nuk i lejmi, të tjerët i themi ju legët në fond, dhe kjo në fond do i fusi, por do tjetë të i marri vetë, do i bëj vetë, kështu që ta kemi të harmonizume gjë. Në gjitha kjo është që zhjithë, s'ka rëndësi. Rëndësi ka që ju ta dini që ne të gjitha palatet që nuk bëhen më, do t'i shemim dhe do t'i rindër të. Ndërko, gjëja që kemi me hak është që të garantojmë që pak nga pak të higin nga hotelet, të higin nga këto palestra, të cilën të shkojnë në përshpia me qera, të cilën do marrën përsi për ne. Natyrisht, se s'do të bëjnë qera. Këtu kruajnë përshkruajnë për ministë, nuk ka farë, në kemi përshkruajnë. Nuk ka. Nuk japin. Ne kemi, nuk ka. Po inventarizojmë, ndo një hapsirë të mundshme që mund të ndodhët në kruajtë në përshkruajt, dhe t'ja garantojmë atë qëndrimin me qera, të shfrytëzojmë gjithë hapsirët që janë disponibël këtu për me marrë shtëpi me qera. Pas përfundimit të kësaj, atëherë kemi gjetë të zgjidhjen në Tiranë. Për të besoj dhe për të gjitha, nuk kanë të dhënë asgjë, me që janë një komshiu i imi. Për të gjitha familjet. Lasti të kërkosh shtëpi me qira, nëse kanë dhënë. Pastaj ne kemi dhënë nusën. Edhe se kush kemi ne ne kemi punën këtu për të. Pasi të zaurojmë gjithë hapësirat që kemi në dispozicion në qytetin e Kryesh dhe të fshkruajmë. Të gjithë familjet që do transferohen me banim Tiranë në pritje të zgjidhjes përfundimtare, do të besoj se do të. Jo besoj për do të garantojmë edhe transportin. Edhe transportin për punën. Dëgjoj një sekondë. Sepse duhen pa duhet opsione që rast duhet pa për apartamente që janë bosh, për apartamente që janë që kanë njerëz kanë dhoma, a kupton? Ata kanë më shumë hapësirë se ç'u duhet dhe vëjnë një dhomë dispozicion. Kështu e bëjnë edhe të tjera. Dhe ne i paguajmë. Kupton? Se problemi, dakord po i çon Tiranë ti këta, po të nisën dyftikin e të vinë nga Tirana çdo ditë këta me ishte plus çka do fason që nuk i nuk janë zyrtar, fason plus megjithatë ne do gjejmë një mundësi sepse kjo është shumë e rëndësishme që të jetë diçka që të jetë qëndrueshme. Sa beqet sa mendon ti në rastin më të mirë është që nga projektimi deri ke çelësat, domethënë është sa gjatë. Po, në rastin më të mirë. Nëse nuk ka pengesa. Në rastin më të mirë. Nuk ka pengesa, në rastin më të mirë. Unë besoj një palat, dikun po tham kështu 45 banesa, 80 metra katror për banesë. Janë më të vogla këtu. Më të vogla, ku katrorisht. Për 3 muaj duhet të kryhet. Ja, për 3 muaj. Një banesë? Po një palat. Një palat. Do të fabia dorë të falë zëti shpijet. Jo, të lutë, po na vë vëgjeti ca... Ca kushte. Po të bëj për 3 muaj, shumë mirë, po i bëjmë dhe... Po i bëjmë Kazakiston dhe e bëjmë. Mirë, ma mirë, dakor. Po i bëjmë dhe një statuja aty afër Skënderbeut dhe... Tash i se duhet me bu projektin, duhet me bu projektin, duhet me bu projektin. Pra është diçka që nuk me gjitha të shënë si ka. Edhe 3 muaj po tjetë, edhe 6 muaj po tjetë, edhe janë të shkoj gjatë. Duhet me gjithë një sistemim i qikë më të mirë se sa kjo këtu. Kjo këtu është i mirë për momentin, për jo të rishë këtu i vitë. Ja, për zotin është të është. E lumesh. Dekord? Për vitin që kemi në këtu... Edhe familjet që do të akomodohen tek të afërmit e vet. Edhe të tjerë që do të jenë një gjengush do t'ja garantojmë Tiranë. Edhe tek të afërmit. Jo, këtu jo shumë shpejt do të shkojnë dikon tjetër. Unë kam pas familje, kam ne 36 familje që kanë ardhur. Po ata kanë filluar u kthyen këtu tani. Secili është duke gjetë mundësi, por arsyesa se ju kishe drejt kur thatë, jo puna, jo fëmijët në shkollë, ja kanë filluar. Dje unë erdha me dy familje mbrapa. U kthyen. Edhe jo të gjithë është këtu problemi këtu është që këtu s'ka, më sa kuptojon s'ka pak hapësirë apartamente me qira. Pak hapësirë. Se ne do të marrim apartamente me qira. Do të merrem në rrafsh të krujes, atje ka shumë hotele. Do fushkruj ka. Edhe atje ka vështirësi të madhe edhe për plotësimin e nevojave të fushkruës vetë, edhe atje ka pallate të certifikuara të rrezikshme. Jo. Jo, me radhë.
Por të gjithë familjet që do të gjenë mundësi të akomoduohen edhe tek afërmit të ngushtë vetit, ne do t'ja garantojmë qira. Do me thonë, ai që gjenë mundësin me shtrëngim brënda qytetit edhe te afërmi, është me njërë se ka punën dhe jetën me afër. Unë nuk do të gjenë mundësi e pas taj atëhere do t'i vetëruar, t'i transferojmë Tiranë dhe t'ju garantojmë transport. Tash për... Tash si kjo nuk është, tash i për... Nuk është për lux? Për qeve. Ja, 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 kjo është halë. Halë, se ne këto halë këna e. Po që se nuk ka mundësi këtu, tash i edhe në Tiranë dhe qëmë, se që dhe bëjmë. Po bëmi në Tiranë se këtu. Po 20 minuta është Tirana me kruja, së është në i lërësia në adhe. Ishtë që ke nga trume për ta në punë e. Për ta në gratë në punë. Se për balë, edhe për një dhe Po, do të shikojmë... Po, tani e Shqipëria ka qëtë vënd për 900.000 vetë, 99. Po, mi më dhe kërë, ty pas këni zhjetë tjerë i ashtë dhe në regullë. Sa më tepër si përfaqet përshtatshme trashme rrafshta për ndërtim kemi në fushë. E ashtu fushë. Sigur është më mirë se vetëm për palatet vogla. S'ka gale. Ne do ta studiojmë tani më shumë çështë teknike do gale, u po them pjesën e ikshë lart. Tu me lëon qytetin, me lëon por vetëm i riparu këto palatet që janë vogla, se pritet edhe me shku palatet e ndërtimit të mëdha, edhe nuk shkojnë këtë qytet. Unë i pashë dy palate të mëdha atje. Ato lërni poshtë në rafsh, ku e bjen infrastrukturën edhe kryon edhe përqarë këtyre palateve, jetë për arsye se një palat i madhë me shumë banor, aty duhet jetë edhe qerdhja, duhet jetë edhe shkolla, duhet jetë edhe infrastrukturë. Për këtë, nëse është të mundën që poshtë dikon në rafsh, atëherë efekti kështë me qenë shumë a i madhë. Tani nesër s'do bëjmë urbanistik këtu. E ideja është të bëjmë tash, ideja është kjo. Bashkia me Bexhetin merrni përsipër këtë pjesë, bëni një master plan se si Bexheti ndihmon me kompaninë. Me çdo gjë. E pastaj jo, po, e bëjmë master plan duke marrë parasysh sa njerëz janë. Sa apartamente janë për të rindur, për të dhunga e para, sa janë për të riparu, pastaj shohim cilën pjesë e ekzekuton vetë Bexheti, cilën pjesë do ekzekutojë me tjerë, do bëj gjithë kryet. Dhe në atë shumë që ai ka dedikuar, e fusim tek gjithë programi i ndërtimit, e aprovojmë me ato bordet që kemi dhe themi, ok, kjo është e aprovume, këto janë standardet e aprovume, mere supervizionin për garanci, jo për këtë se nuk diskutojmë Bexhetin, po diskutojmë për gjitha kompanitë, do ta vëmë ne vetë që të kemi përgjegjësi që gjërat bëhen sipas projektit. Edhe kjo është puna. Kështu që filloheni direkt punën me master planin. Okay. Unë jam me thënë të drejtën me këtë ide. Po s'desha që tani ti turbulloj këta, jam me idenë që aty ku ka pallate këtu. Po. Mirësh me zbrit poshtë. Dhe ato hapësira pallatesh shfrytëzohen për ta shërui që ka dhe për të hapë hapësira, për të kryu, se aty kjo është qytet turistik, nuk është qytet për palate. Kështu që dhe me këtë rast, vendosim dhe një fond ne, pastaj për pjesën tjetër, edhe kështu që bëjmë një operacion që të dalin dhe qyteti i fitum, edhe familjet dalin të fitume, edhe mos bëjmë arna që hajtë se këtu ke palate dhe për të bëjmë prapat palate, nuk duhet, mendoj unë. Si kam papë, mos me folë kotë, se nuk e di të ashtë egzekcisi kam parasysh kush janë, ku janë, po më mirë shumë. Oshë më mirë, shumë atë e për edhe regullon kualitetin e jetës të tyre valorëve, më mirë në rrashë atje ku i kriot dhe një infrastruktur tjetër që është e nevojshme. Shkolla, ofer, kofti, ofer. Por problemi që kemi ne, edhe këtu prapë është i diskutimi të da të bëjmë bashkë edhe me ty dhe me tjere, do problemi që kemi ne nuk janë pallatet. Problemi që kemi ne janë shtëpitë individuale të njerëzve që janë në zonën rurale. Se janë shumë, edhe ato duan se faktikisht ata nuk ikin nga ne, sepse kanë baktie, kanë tokën, kanë mund të ikin ata në Tiranë. Edhe ata janë pronar të shtëpive. Po janë pronar të shtëpive dhe jo, po s'është puna pronare, po ata kanë jetën aty.
Atyre tash ne po përpiqemi të rregullojmë gjithë tenda dimërore dhe rregullimi i çdo shtëpie aty është historinë vetë. Historinë vetë, sepse janë një nga një, nuk është një, se me një pallat bën unifikon. Rregullon 50 familje, 60 familje, 40 familje, 100 familje sipas mallësisë, kurse aty janë tek e tek. Janë gjithë, secila nga ato do i kanë tjerë. Edhe aty është një problem, po ta diskutojmë pastaj. Po, edhe diçka me që janë banorë lart. Po, atë po i them, atë po diskutojmë. Po, se janë shumë shkruja ka shumë shtëpia private, se sa pallate. Atë po diskutojmë, atë po i them. Edhe për ato është mirë se ato kanë trullin e vet, kanë certifikat pronësie të gjitha. Flet për qytetin gjithë. Po qytetin, edhe qytet bërë. Ka shumë shtëpi. Po ato janë, ato janë të, ato janë për të riparuar, apo janë ka edhe për të riparuar, ka edhe për të riparuar. Besoj se qeveria edhe këtu në këtë qendër të banorëve do të jenë në shtëpia të shkatuara. Shiko, kjo kërkon prandaj po them. Për këtë zonë, fal, për këtë zonë, për qytetin e Krujës, që është duhet bërë ky master plan me pika. Edhe njerëzit që do arkitektët që do bëjnë dispozicion buxheti, duhet të merren dhe shohin shtëpi për shtëpi. Kjo bëhet jo s'bëhet. Nëse diku mund të bëhet edhe që bashkohen 2-3 bashk dhe mbajnë tokën pastaj secili mban tokën e vet, se ka tokën e vet e mban tokën. Po, janë fisë. Por unifikohen në një shtëpi, po themi janë banor të një fisi. Po të një fisi, nëse do i bashkojnë gjithë vendin me njëri tjetrin. Jo, po janë vlezë, janë vlezë. Po shë arrit të vlezë. Pa pa. Ahu. Kooperativ s'kishte shërë për pronë. Po për shumë, po them, godina, po them si ato që janë në Zvicër, tre kaqe, me tre kaqe të ullëta, por që ka se cili pjesë dhe vetë, nuk kam punë me njëri tjetrin fare. Për të kriju një pejzaj tjetër. Tre kaqe i kina në epilajë. E, një këshu, do që mund t'i bashkosh, prior më shumë hapësirë, po janë punët e arkitektëve këto, kështu që unë prandaj kjo është i punë më komplekse për gjithë këtu. Vetëm të fillon, vetëm të shmorim dritën e gjendë për të eqë. Dritën e gjendë për më nesër mjes, hajde këtu, ullu me bashkim, fillon. Na jem duke bo projektin, unë besoj të thonën, projekti i dhuar është gati, ai një master plan në veti, por tash duhet të adaptojmë, se ne kemi bërë për shtomat, tash të adaptojmë për shtu, sa më forë, unë nese prapo i dërgoj njerëzit. Më vdhejo në ajo në punë, edhe atë, me që ti e keni zvetë, edhe atë bjerët, a shohim dhe atë, po unë them këtu, është një ndërhyrje që më komplekse për gjithë, dhe besoj që me ata arkitektet tu, që kanë edhe eksperiencët tjera, që vinë edhe ajo, se tu është tamam në një zonë, malore po themi që i ngjan me ato konfiguracionet andej nga ati ke bëgjë dhe suksese. Kështu që ja vlen është i operacion që më komplekt. Bashkia këtu ka nevojë për një, ne në fakt po i vejmë gjithdo zonë një arkitekt. Edhe unë këtë deshe, prandaj deshe me taku dhe bëgjetit, se dhja që ishte këtu rrugës, përstaj, po për këtë që gjithdo zonë të marri një grupë profesionistës që dinë se që bëjmë. Në këtë rast bëgjeti e ka grupin, arkitektëve, edhe fillon një punë, kurse atë tjetën atë e shohim në event dispozicion, dhe e ka grupin, pastaj, kur vjen puna tek ndërtim, atëre, ky me kompaninë vetë do futen në këtë histori, se skutohet, se jo thjesht është donator, po dhe për mos ishte, do i kësha të në ajde, tja përshë kontribut, se tani edhe këtu nuk mund bëjnë historinë, tendera shë budalikje, që të fillojnë kompani, lëj shalatanës me kova me laqë. Këtu duhen kompani që tjenë të kenë një standard, një biografi pune sigurt. Ke një urinë atë. Që t'jenë sigurt, a o që t'ashtë që qarë? Në eksperiencë në ndërtëm. Kështu që këtu, me bëgjetin, do t'a ndërtëm këtë punë. Me që pas ka 5 ditë që pas ka shqetë futur. Po ka, do t'i. Do t'i, do t'i. Jo shqetësim. Po pra, edhe i më fakt, më ka thëmë, për i kam thëmë prit, duro. Unë falë që jam insistus, po unë prapë do t'insistoj. Jo më shumë i këbodi. Në këtë këto situata, problemet jo nashtë më dhoa, sa që njeri ju mund edhe me mi dhoa. Njeri ju po, po jo në realitet, këtu jemi njerës që nuk i ndarë. Kërë minister, unë kisha një... Që kishë përfarë? Ka dalmi, kom një propozim kështu. Dakor. Që më ka orë. Në gjinë asë ditë, po është në 4 erë, ishte në natën. E kom pa dhe etën të vdekë. Gjalli djallit në premë në anë dhe të vdekë në bashkë. Nusë e gota, jam 4 erë.
I ka pas bon me pun vëlditari, i kanë gjenë bota, janë ka 20 e sa gjenë. Kur kena ramë dhe parë, kena se kena bishë. Kështë e ka plasë, faqë e dhomës. Për një kjerë telefonë, kush po të bëjnë telefonë më, kush po të bëjnë telefonë më, vëlla, Trumpi po të bëjnë telefonë se më shkatronë dhe. O më dhe pra telefonë. Ka plasë faqë e dhomës mrena, kur e kom pasë, si s'ka për plasë në hegë, shku ja dhe të në shkri dhe ratë jem cepë. Kur kom dalë për jashtë, mënë s'ka ambulanca më të për te, kur vrej, i ka dhonë plasërit i murit, si që i ka dhonë mrena, i ka dhonë për të në makrit. Si e jo me rani, të rëmetën, ajo falun dhe, ajo mara. E një kina frikë mo me himre, në ka hitë rëstimi sa jas, me rani të rëmet tjetër, a jas shemët kretë. A të rëmet tjetër lërë qofë, po të ashti ne... Jem veti, jem kërë familje, kam po, po nusën gosën djallë. Po, ne, të ashti se për të kemi arme folë, ne do t'i bëjmë gjitha me... Po ju falim mua, si keni ardhur na po. Po na kena shpëtuar për fjetë. Si se kena shpëtuar. Si ka bërë tash shpëtuar pra shoqyrë që shpëtuat. E ke të gjithë mirë me shërbim. Ne shoqyrë se na herë na futën, na futën ne që i duan, që do se na s'kina pas. Kina ne tat natë në dëm. Po tash çka kush me rrihi me tendë aty të prishim tërmendin dhe si. Jo, jo, nuk e ndjen. Po na ina bëm am të blet. Po e di pra që nisi klet banë ka marrë tu që ti u kuqetsoj. Ma e vjet pram tash domethënë. Pa dhe jenë ka 20 vjetë jenë bëshë të palatë si, si kanë marë plasa i jenë. A tjetë për të dhipë mërë, mësë të shi duhet e që zurim, ti e di. Rae e rujt djallë në djallit, zë mësë të mëhi mrena, i dalë për parë të djallë. O, zonë, atë, kusht të mërë telefon? Po fikë. Pa fikë e mërë fikë telefon. Kusht të më thuj, kusht të mërë, kusht është i jeri, kusht e mërë të në telefon? Se fikë. Fajke, se na fajke në tjerë u më bedit. Fajka këtë më bedit? Fajke të shkretën fajke, fajke. Fajke se... Si mbje kesh kena pasnohu, djelë për djelë pon, bëllë ta se t'hima të shvili, si he, pata ne, ku shë gjithë sa kohë me shpi për vatë, për pare, ku kom hima të shvili, pon, bëllë, si jo ka bëllë. A shi më së mërëzit shpinë, do t'a bëjmë më të mirë se qështësh. Ku kom hima, rena, prap, e do t'a thush dhe i fund të arturën, a? Shpin do t'a bëjmë më të mirë se qësht. Sa të në gjahal në gjahal i të të nëna, do, nëna. Co se qaj halin, të së të një me vjetë që në të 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 Po jam shkollën e Un jam vetë fundi maturant si vjet. Ku ku shkoj? Shkolla numër 20 Skënderbeu. Gjithë shkolla. Jo. Jo. Kam gjumë, kam gjumë se kam shkuar fare shkolla. Kam gjumë e këtë, kam gjumë ka televizor. Televizor është aftë këto. Mos shif televizor. Ka disa. Se po pe televizor të duket sigur po bitërbet. Mos shif televizor të shohësh jeta shumë më mirë. Ose shif televizor për shif muzikë, shif sport, dëgjo këtë gjë. Shif muzikë, shif sport, shif filma dhe lexoj libra sa më shumë. Libra ti lexoj sa më shumë dhe atë shif televizor mos shif. Dolën lajmet pa fytyrë televizorin dhe jam rrek. Po pe lajme. Pastaj ato debatet ndarke do duket sikur po bitërmet prap. Nuk do vazhdoj apo do vazhdoj? Shka do vazhdoj? Nuk do Nuk e ti kur është kur është Do marim Jo më jo që Jo më është vendosur të kam thënë tre Gjimnazi i Skënderbeu Do akomodohet ke shkolla jon Do bëhet para 13 klasa më simoni ja? Unë të kam qëruar Unë s'ti pëse e kërkon Jë më shkarën si e ke qëruar Se ka pas meri ke shkolla jo Ajo s'do që të filloj shkolla e kupton Shkolla do filloj ditën e hënë Pyte, në shkolla e adhuroj një vatës Po liba që ka dhurat, po do liba që ke qe vetë. Jo liba që një avi mësimë. Do liba që ke qe vetë. Do liba që ke mësimë shpo. Të betohet. Ti do liba që ke qe vetë. Ti go ko po momenti, katedrale Parisit. Ha? Katedrale Parisit më shko po momenti. Po pra? Ato, po pra, i gon po, po ato, pasaj shkolla ka dhe nga ato, ka matematike. Po di. Ka biologjie, ka këto, të shi, mos më thujki me zi, po prejtë shkoj shkapësh biologjin, të shi. Rita shi. Nuk më besëm do. Gjënëzë është shumë mirë. Jo, shumë e mirë, shumë gjënëzë. Por e vëllonë, të zimirë kam qenë, për nuk është se bez një pritë të kalon dhe djela gjithë vitë e hona, apë. Sikur të bojë dhe hona e djelë, sikur të bojë dhe marë dhe djelë, të shi. Ditën e hënë, janë marë gjitha masën. Jo më falinderit të i tërë, jo më së bonë në ndërë, këto për dhe shpikoj. Jo në tërë? Po për zërë, rrëfë se profesi tjetër s'ka pas për dhejme në për dhejme. Për rrëfë, rrëfë shqinë sa vjetë. Jo! Për zërë, jo! Se?
Pse? Mos. Mos. Pse? Se më qajemu shqipon, shqipon. Ja, ja, ne thëmë të rëshar zotin se ke bu dorë. Unë, nuk i djetë sa është ajo punë, po ishine ca jose. E ka dhënë emër zoti, kur dhe jave kina. Po bra, e di. Me gjithë. Të rrëtë. Nëse të është plasarit, mos u mërzit, plasarit të sendja. Puna është struktura. Atë leta thonë specialistët, mos është atë leta thonë specialistët. E mos është televizor. Vëllë nuk merë. E inë, kam qashur. E të kretë, të të. Mos është fare se po për televizor të duket sigur. Mos është. Disa analistë. Leja ta, ata janë historinë vela dhe janë kategorit tje, u po thëmë televizor në përgjithsi, përse ata janë... Ata janë tërmet komplet. Ma i forë më shëra? Po, kënë shënë i mëra tjetër. E di qënë të? Po. Këna folë. Për këne shqibile se ka i mëndet. Folë për kujtënë se për emri që ke, du të tush. Në bo mi javë gjithë qëllon. Po këshu janë gjithë pra javë gjithë? Po, po, dakor, gjithë, si qina. Dhe këtë vëllatë janë, dikosht thot, dikosht pashe. E, du pa marrë telefon, bjerë telefon, bjerë telefon, bjerë. Ma dorëzo telefon, ma bjerë telefon, ma bjerë telefon, ma bjerë telefon, letë telefon. Nuk e ditë ashtë që se, nuk që e një, letë ashtë. A, nuk që e i ote, për këtë ty vinë, gjithmonë telefonat me zhite. A, e ka, nuk rritot pa telefon. Dhe një thot, ka doj me të kuqin, me të zezi, me të bardë, nuk e di. Me më në thonë, o rajnë një udini, s'ka kërkush. Ditë për ditë, të nëjtë para palatit. Përse e ri para palatit? Të prajtë pra se dhe të hymë, a të dalim. Lejtë bëjmë punën njërëzit që e kanë marë për sigur dhe punë. Nuk bëhet kjo të nëjtë të pritë. Kur të vijë radha, do bëhet edhe do marrësh përgjigje. Qërë? Pse rrëdhë njeni, thotë që t'i këtë këpytë, delë pytë në rrugë ti për këtë? Jem rrugë, jem bashki, jem rrugë. Mos u merë fare me këtë punë për temë, do vinë ekspertët, sa ta do firmosin për këtë punë, nuk do thonë... Pa tjetër. Do thonë, kjo është okej, ne pra ta një marrë ekspertë hujqit, i kejme dy vulla, që tonë që t'i besoni komplet dhe kashë. Po Mos u merë me punë, që prejtë këtë palati? Po pëse dhe i prejtë ekipe të ty, po që? Po nuk do t'ja thot ekipi, juve më zotri, ekipi bën letra dhe qonë bashkisë. Qonë bashkisë. Po që të dalë ekipi këtë dera të thot futur i mërën? Ja, ja, se ekipi Ora e zotëri, a shi në falë se ju është që bje malë jo? Ora e kuptojnë që do me thënë mirë ndërtesa po se kuptojnë? Po ne për të diskutoj. Po qa po diskutoj në nërë? Mirë ndërtesa, që do me thënë? Tani ajo nuk është i punë që mirë ndërtesa edhe me shku me vrap, me prek se cilën duen 5 ditë. Jo me shku, me i kontrolu, me dhënë, si që e ju punë? Êshtë punë përgjësia? Vinë edhe tash. Edhe kanë bë 4.000 ca deri sot mjes, nuk e di deri tani. Kanë urgjenca më të madhe. Se janë gjithë njerëzit duan përgjigje, si. Ai lukë kina që ti marrën. Monda, ka shtëpia. A ka hallë lukë? Je pasë nuk, je se ka hallë lukë. Po ti ta dim se puni pa banushëm, po i morim ku të mundam të kanë vend. Shumë shpejt kam ndonjë. Ore vëlla. Edhe ke pamati juaj, kanalur apo jo? Kanalur. Po, mund ta japi përgjigjen finale. Kur mërzitesh, jo këtu, kur mërzitesh për lugët, në momentin që të kapë mërzia. Po gjoje për luga që fjalë bi. Në momentin që kap mërzia për lugë, kujtohu që të tjerët kanë çu autokolona në Varrezë. Kujtohu atë, mos harroni kaq shpejt. Pra, kemi lanësh. Shëndeti dhe të gjithë mirë është shumë e rëndësishme. Dakor, se ne jemi njerëz çuditshëm në shqiptar.
O, Zot, vetëm më shpëtot ashti se pastaj unë do sillem me ty si dushti. Të shpëton Zoti, të nesme në Zot, aq shnet shifemi herën tjetër kur të kemi një problem. E dyta ishte sistemimi që mos rrishit jashtë, se dhe jo si shte kolaj, në tjeti moment, mira njerës rrugve si do sistemon, i e sistemu të ashti. Po i në shumë mirë për. Okej, tu që e grot, në regu, duke është... 24 orë të këtorë të gjerë. Po pse do dali, po pse do dali apo ja? Nuk do ju nxjerrim. Pse do dali apo ja? Kot po vështet. Pa rregulluar. A fillosh me shkolla gjithë? O zoti ti, o ti ti. Po ç'do duhet? Ka lidhje kjo me shkollë. Po si do nxjerrim jashtë atë nëse nuk kemi sistemin tjetër? Kjo s'ka lidhje me shkollë. Shkolla është nuk do të jetë tjetër. Po ma kujtote që kjo palestra është bërë kur erdha un pas projektit, po palestra kur s'ka palestër. Ka. Bëni palestër? Shije. Mundrim, pa palestër mundrim ca muaj, po nuk mundrim, nuk mund majmë palestër në zemi jashtë. Ju se dini, po nuk ka që në projekt fare, i dha udër. Kupton, ta shti është fare treta, do bëmë kontrolin. Shpit që janë regull në ana strukturë, po që durë riparime, ka ca riparime të vogla brënda që mund t'i bëni vetë, ka në riparime të mdaj të bëjmë ne, zë bëni ju. Por aman, qofë se janë regull dhe janë të banushme, do futin i mërën. Edhe në kodo bëjmë riparimet. Se s'ka problem, që fëse aji ingjinieri thonë që kjo e qara duhet regullu, po shpia është okej. Okay. Ne, e di pse e kemi shtrëngur shumë të që nuk lejmë në futmrenë, për të pas garanci 100%. Se aty ku struktura është okej, okay, nuk ka problem në futmrenë. Por jo ara një larqof, një suvaj, tulle, jo të plagoset njëri, pse duhet? Ma kuptohet. Shri edhe pak durin, pak durin. Dakor. Pse më shevash? Ma shpjegove vështrimin. Shpjegove vështrimin, se po më shef qik si... Ja, ters. Kam atëm se po full tjetë, kam shqime e pa shumë se... Ke i kjeve pa shumë syke? Po full tjetëri, kam shqime e pa. Jo, shumë i, dakor. E mërë ka po kemi, ore unë më kërën shqive në syl, po keni më rakë. Shqive të porë, që më qitam. Kush burë? Po, turi. Kom vështirë, kruin, kur ta... Ore kruja nuk e morën dot turqit, do ta kontrolloj turi, e kupton ti apo? Turi bën maksimumin, po kruja e di unë si është kruja. Ka gjosh më për shembull. Ka është kaq mbaty, nuk ka më. Po ti çfarë ke që vazhdon? Ku e ke problemin me turin? Un problemi kam që domo ke spallati. Te kush? Pallati. Prap te pallati, fillim prap. Do të marr hajni zot, hajni nesër, që domo e kam atë. Do bëhet më nat. Mor nuk ka thënë ai ty as, do vi sot, do vi nesër. Po të them rri këtu sa të marrën punë. Skuadon. Kaq. Edhe rri qëtë se nuk e kemi harru palatin të atë. Të shi që të bëjmë, se të gjithi të akoj thonë, po, ke unë është më shpejt, është më problem. Jo, gjithi së këshu thonë. Gjithi këshu thonë. Edhe unë e kuptoj stresin. Po të shi, në radhë. Si du, sa fëmike? Tere. Mi heri ke po. Mi heri ke po, në radhë. Ja, mi heri. A që se ti ke bo me jërë, më do të cilë inspektorë të ashtë të një. Që se ti ke bo të trej me jërë, ti që ke regullë, pas ke drejtë. Ti me noke që gjonë të bo me jërë, inspektorë të urgjetë tani që dhe, për si ke bo, se duke që si ke bo me jërë. E kemi rastu më krujë që ka bo tre për njënë, po jërë? E po, ata që ka bo, kush ka bo tre, nuk fletë. Se di që është tjetër storje, kurse... Dhe që ke bo t'i jeri, ka bo kruja se t'i qenë. Unë e shumë se kruja ka me kaluën në i përfeshë. Keni me kaluën. Në regullë jemi keni me në tjerë. Në regullë praj se mund jemi në regullë, se tani kjo... Da, ka... Jemi që i traumatizim. Po duhet marrë me qëtësi, ha? Jemi që i traumatizim. Po traumatizum pa tjetër, po... Pra ne kemi marrë me... Gjona dhe dumë si me magjik. Po edhe kjo njërzore është, po... Si do qoftë rëndësi ka ajer që nga pikpamja këtu, për aq sa mund bëhet tani, jeni okej. Okay. Ska ftohtë, ska ujë, ska shton, ska shi, ska lagështirë, ska ftohtë, ushqimi është në rregull. Ja, na ka pron, na ka pron. Mjekët, infermierët gjithë në rregull. Ne ka pron, kreshë. Kalamaj do t'i rregullojmë në shkollë. Vetëm shtëpinë. Mezi po presim ti çe, mezi po pret shkoj amend. Mezi më amend, mezi. Mezi ja. Tu i mungon vetëm shtëpia, se asnjë gjë s'ka. Tash faleminderit që faleminderit. Ja le të flas. Faleminderit që më hape mua pëdinga para prapë të fillojmë me shtëpinë. E di pra. Nuk mungon asnjë gjë flas. Në rregull pra, në rregull po. Me ankesën me ujë.
Po duhet a kesh shpinë si që kanë këta që ta kuptosh. E, besa po. Që i gjiro trunin. Por zëti ka hja disi, sakë nërë, borë në ka hja nërë. Nuk ka me vojë. Ka shumë për ne. Shumë. Kiti është përblesh? Me notat mira. Duke ledzu shumë? Pa tjetër. Duke mos pa lajme? Aha. Duke mos u marrë me Facebook? Aha, se kam. Se ke Facebook-un? Mindeso. Kam livet, tash ke zemë. Po bore këto janë rregull ti, ja ke shpërblyezur. Ta do të. Facebook-un një. Kështu që Facebook-un më lemu mund ka taksirat. Ti jo. Po Instagrami. Ë? Instagrami. Ma bën gjithë ata. Ja ne di çka më bëj. E va, pas kam unë po gjetri. Se s'mund të shëndet. Thoshin dikur që televizori është kutia e budalleve. Dikur. Po, po, po. Si shprehje e kishit italiane, kutia e budalleve. Do të budallove pse shrishi televizor. Se s'punon mend, vetëm vin kështu. Vin gati. Po televizori para Facebookut është lule, Facebooku është lagje budalleve, të futumrena. Po, po. Të çorien të krejt. Të lejnë me komunikuese, të vjen budallari dhe del dhe thot, jam unë këtu jer prit ti. S'flet dot. Por kemi çfarë? Karamajt duhet, me ndalu me ligj Facebook-un. Te për zotin, po me dalë që e ligj mirë, po me. Vore për gjëmë? Për zotin. Qa mësonë Facebook-un? Asi që, përsh për dalë ligje. Asi që në tjetër. Po, shkëm që karamajt me gjera fjallë. Mi në regu, farim dhe, ja, do telefon në metrë. Meta, shti dhe lidu, me këje, më, me këje. Me trapi, po. Po, flarë. Po, flarë rizë, pa. Ajë do vi prapë sa mos ta marrni gjithë se i donin të tek tek foto, do kemi kalamajt lart, kemi të tjera ne këne. Hajde. Mirë, shumë mirë, bravo. Detyrën kam bëu. Detyrën kemi bërë. Bravo, shumë. Bravo. Janë raste emergjente. Hajde tani. Tina. O bëxhet. Ku është bëxhet? Nuk ishte situata kesh këtu. Jo, më. Kjo është palet. Por e halë shumë ata që halë me shumë ata që halë në shpijë të shkatë largë që du të me fukë në tenë, të mamë, ato është halë. Po, që së është edhe një jetë i shumë të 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 Megjithëse, këtu është një konflikt. Ajo godina pra që janë futur disa familje. Ndërsa këtu është një kopës fëmijësh që kanë ndërtuar fundin, tashmë në qendër po fillojnë rastin e dhuar. Te kopës kemi shuar fëmijë. Edhe ajo që është për bërë për gratë të dëmuara, për gratë të dëmuara. Po kopshi është shumë i bukur. Shirë edhe e qmovë një, që janë me jafë si e më dhejtë nga fundi.
Bëgjet. Tani, filoni këtë punë me të arkitekt të fukë. Ok. Të vinë bëjnë ata një diagnostik të gjithë situatës. Një diagnostik të reliefit, ku mundet, ku së mundet. Shifin njësa opcione. Pastaj, në meni që ka një koncept ide. E shohim a përvojnë. A nëse po të punojmë me një kryetarë të bashkisë, nëse po me identifiku vendet ku, dhe pun tjera të një jonë ato e dinë që shkojnë. Dhe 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 qënë shpejt ju dhe rritur një ide. Po do, bëgjët, unë them që në boj një dy komplekse do pa tjeder se dhe projekti ekzekutiv do kërkoj disa muaj që të bëhet fiks, pastaj edhe realizimi. Megjithëse, koha e projektit është bie mirë se dimri, domthonë kjo periudhë e anash kurt. Dhe na e bën është jo, e kam fjalën që është kohë që së shumë e favorshme për ndërtimin, po pastaj fillon pranverë, fillon marsi, pastaj është kohë normale ngrohtë deri në dorën tjetër. Unë besoj se kjo kohë nuk pengon, dimri është i butë këtu. I butë është, krasi me ato... Po, ku punojmë atje. Stepa dhe kuja ne. Okej, okay. Basë, rohë shërin dhe qënë. Po shkojmë? Jo, më po higjemi, nuk e di kur e kemi programë. Te poshtë. Bon pak. Hajde. A bon pak. Ne e se ka punën vene. Hajde. Jo, unë më ndohë se projekt organizimit. Okej. Po organizojmë një tjetër me vendet tanike. Është rëndësishme që kemi projekte të duhura, është rëndësishme që kemi standarde të duhura, cilësinë e duhur që ti transfer, që ta shfrytëzojmë këtë krizë për të bërë një gjë që kushdo që kthehet në mirë se ç'ishte dhe fitojnë edhe qytetet disa pole të reja. Kjo është disa mendime po i presim me shkrim në Peterboj. Po, shumë qesh, më pas. Atu. Do të jesh me një rrugë më.